Gjithë periudhën e karantinës, fëmijët, veçanërisht ata nga mosha 0 deri në 6 vjeç, e kanë kaluar në mënyrë të varfër, thon ekspertët. Por si duhet punojmë tani me fëmijët tanë që t'i rikthejmë në normalitet, këtë na e tregon pediatria e njohur, zonja Lira Gjika. Lajmi që dha zonja ministre e shëndetësisë që do hapen kopshtet dhe çerdhet, do të thonë është vërtet një hap cilësor pikërisht për të ndihmuar fëmijët, për t'i nxjerrë, për t'i shpëtuar nga kjo gjendje ankthi. Fëmia për vetë moshën është gjithkohë në ankth. Prandaj është shumë e rëndësishme që fëmijët të kthehen nëpër kopshte, të kthehen në mjediset e tyre, që fëmijët jenë sa më shumë jashtë në natyrë dhe sa më shumë aktivitete. Mos harojmë që fëmijët tanë kanë kaluar dhe nga një stres tjetër nga tërmeti. Kur filloi koronavirusi, un kam asistuar një dialog të disa fëmijëve që thoshin që e keqe kjo korona, po të paktën rrim në shtëpi, nuk ikim si tërmeti që s'dinim ku të shkonim. Po këta fëmijë thanë një ditë, u qam nga tërmeti, po dhe kjo korona që nga se na mbylli brenda. Këta janë fjalë të fëmijëve 8 vjeç. Edhe fëmijët janë të lodhur vetë nga mbyllja, do me thënë mërzia, si tu ashtë shullur kom kryq të fëmijët tanë dhe të shtëpit tona. Do me thënë, ne të tërë duham tikim nga shpia, duham dalim, duham të rinë qik jashtë, shkelim dhe regullin. Njeri u lirin e mëson në natyrë, hikën me vrapë, ndjen atë erën, merë një informacion të bolshëm dhe shumë të shëndetshëm. Fëmija ka shumë frikë nga vdekja. Tja u tregojmë bukur, pa atë frikën tonë. Do me thënë është një gjë e vogël, nuk njifemi, si me njerëzit që nuk njifemi, nuk e dimi duam, as i duam, edhe me koronën, po t'ja tregojmë në këtë mënyrë. E para do ulim ankthin ton, e dyta fëmijën do e qetësojmë që është një gjë që nuk e njofim, akoma dhe s'dim si të sillemi. Është dhe ajo një gjallesë që po lufton të jetoj, edhe s'di ku të shkehet, por ama duke u mbyllur, ne nuk lam që ajo të zhvillohet dhe të bëhet armiku jon që t'na marrë jetën. Ndërsa, tashi që do dalim, edhe ajo është zbutur, se ka një rënje të virulencës, kështu duhet treguar fëmijës. Mendohet në qovë se tani janë shumë të trombur nga këto, kur të rritet, këta, dhe më thëmë, kompromentohet shëndeti mendorë. Situash do rritet mundësia për depresione. Pra ndaj duhet jemi të kujdesëm në këtë periudhë, sepse ne vendosim situash për 20 vjetë. Një fëmijë 3 vjeç, ta mbyllësh 2 muaj, ose kur ta mbyllësh 2-3 vjetë.